Atë shikues të dashur të programit të pasdites, u kthyem kështu përsëri në studio për të vazhduar tani rrjedhjen e programit të pasdites me të ftuarin në studio. E ftuar me mua këtu është Emel Ajdini nga organizata jo qeveritare Integra. Do flasim për librin e aktorit Bekim Femiu, pra është ai libër autobiografik, të cilin organizata e ka përkthyer në gjuhën shqipe. Emel, përshëndetje dhe mirë se erdhe në programin e pasdites sot për sot. Faleminderit, përshëndetje. Ju, organizata juaj pra Integra, keni sjell pjesën e dytë të përkthimit të librit i cili është titulluar Shkëlqim dhe Tmerr. Pra është libri autobiografik i aktorit Bekim Femiu, një aktor ky i cili e ka zhvilluar veprimtarinë e tij në Sarajevë, mirë po edhe në vitin 2010 ka vdekur në Beograd. Sa arrita me kuptu, libri flet për sukseset e aktorit. Më kisha pas dëshirë të na flisni pak më shumë prej nga ideja që pikërisht organizata juaj ta bëj përkthimin e pjesës së dytë. Atëherë, libri Shkëlqim dhe Tmerr, pjesa e dytë e aktorit të madh Bekim Femiu, është përkthyer prej organizatës Integra në kuadër të projektit Mirida Dobërdan, festivalit Mirida Dobërdan, i cili implementohet prej neve në Kosovë, organizatës Integra në bashkëpunim me Qendrën për Politika në Beograd, organizatë qeveritare dhe iniciativa qytetare atje, në bashkëpunim me Sorosin edhe me Forum ZFD-n. Qëllimi i festivalit është me e shkëmbyë edhe me promovu kulturën e Kosovës në shtetin e Serbisë, edhe me pas një shkëmbim dëmëtën mes dy shoqërive dhe mes dy shteteve. Libri ka qenë në planet tona me përkthy, sepse nuk është sjell asnjëherë për shikuesit, fakt për lexuesit shqiptar. Veç libri parë, pjesa e parë e librit është e përkthyer në gjuhën shqipe deri tash, edhe pjesa e dytë nuk është përkthyer asnjëherë. Kështu që na e kemi, meqense edhe festivali është inspiruar prej aktorit Bekim Femiu, atëherë kemi pasur si qëllim me përkthyer dhe me sjell për lexuesit shqiptar librin në Kosovë. Edhe kush ishin ata të parët për organizatës juaj që morën iniciativën që me bë përkthimin e pjesës së dytë biografisë së këtij aktori? Vitin e kaluar, 2015, në qershor, ne kemi pasur edicionin e dytë të festivalit Mirida Dobërdan në Beograd, edhe gjatë asaj kohe kemi shfrytzuar me u taku me Fondacionin Benate 2 që i ka të drejtat e autorit të librit. Edhe jemi taku, edhe kemi nëshu një kontratë edhe kemi marrë drejtat e autorit për me përkthyer librin. Ideja në fillim normal nga ka lindë sa e kemi në vitin e parë, sepse festivali ka fillu, si vjetë është edicioni 3, po në fillim kemi ezitu si kemi dashme pa qysh po pritët festivali edhe si ideja atje. Masa ndaj gjithdo vetë të rritë numre produksionit që kemi qukë pre Kosovës atje, e kemi pas edhe qëllim me sile dhe librin. Ideja është pritë mirë, Benat të dy fundacioni ka qenë në regullë me përkëthy edhe me sile, kështu që mëse ne prej ati mëndë e kemë fillu me gjithë përkëthysin, lektoren edhe me fillu me punën. Emel, do flasim fillimisht për përmbajtjen e librit. E përmenda në fillim që fletë për sukseset e aktorit, do me thonë për gjatë gjithë karierës ti sa ka pas sukseset. Edhe normal që ato kanë qenë në gjuhën serbe, tashme që ka arë mundësia me u përkthy në gjuhën shqipe, edhe me siguri që kur librit bjanë duar të lexuesve shqiptar, kanë me pas mundësin ma shumë e me kuptu për sukseset e ti. Mirë po, do zbulojmë tani në diçka në studio, në lidhje me përmbajtjen e këti libri. Po, libri, kjo pjesa e dytë, ma shumë fletë për jetën e Bekim Femiu si student në Beograd, a i ka studiu për aktim në Universitetin e Arteve atje. Masë ndej, angazhimit e ti të para si aktor në filmat ndryshëm gjatë jetës në Beograd si student, edhe produksion të para që i ka prëdhu, masë në duke e rritë angazhimit e ti artistike. Vlenë për mene që Bekim Femiu është i pari aktor për Jugoslavijë që ka luajtur në Hollywood, edhe filmi tim Blesit e Puplave ka fitu për herë të parë qmimin e parë në festivalin e Kanës prej Jugoslavisë. Kështu që rukëtimi ti si aktor i famshëm ose ka fillu edhe orit me kalimin e kohës. Gjëronatat e vjetra e njohën ma shumë edhe kam përcjell, ka qenë një kohë me ta. Edhe ky libër flet ma shumë për këtë pjesë, për angazhimet e ti, një rëfim personali i karierës ti, a qështë ka pa pre prizmet, pre kondi që ka jetu. E kështë më ratë, po gjithmonë në kujtimet edhe në faqet e ti të librit, a i gjithmonë përmenë Kosovën, gjithmonë përmenë gjendjen atërshme Kosovë, fatke që shëtë mirë, edhe pozicionin e ti, edhe mlefin, edhe dashurin kuptohet për vendin. E keni lexuar librin?
Unë e kom lezu faqë të para. Pa diçka aty që ju la mbres ma shumë? Mu dok interesant qysh qysh me thonë e she Kosovën prej, ku shkon një shtetë tjetë gjithmonë e krasan vendin tënë me vendin tjetër dhe në atë kone ka qenë një periud tjetër edhe më boni me mendu qysh unë e kësha e shë Kosovën me vendet e tjera, edhe në të hepë qatë ndjenjë. Interesant me po dërshkrimin e një autori, do më thëmë vetë, nuk ka, sepse kjo është një libër autobiografik që vetë Bekim Femio e ka shkru edhe është përkëthy, do më thëmë, nuk është diqka që dikush ka marrë intervjise dhe ka shkru për të, nuk është asi forme e librit, po është dërshkrimi tina. Kështu që qajëm ka bo për shtypi qëshaj e ka prezentu Kosovën, edhe qëshaj ka krasu me shtetet tjera, kur ka shku, ka vëllu. Për gjithë mund të po asë një popull i bukur, se një ven i bukur, gjithë mund të i siel ato bukurit e Kosovës, zanet, që i ka po asë. E mele përmendet që është përkthy nga dërshkrimi i vetë të aktorit. Ka qenë probleme i gjithë ato originalet edhe me i përkthy në gjurën Shqipa, apo ku i keni marë ato? Ku janë truajtura me që janë të aktorit? Bekim Femio e ka shkru këtë liber vetë edhe krejt ato referencat e ti që i ka jep vetë Bekim Femio nuk e ndryshu asë një herë se dhe më dhe vetëm jam përkëthy në rase përkëthy se profesori Anton Berishaj ka pas gjatë kohë që ka përkëthy edhe bashkë me lektorin profesorin Bekim Lumen kur kam pas në një dyshim për një jamën ose për një vend ose diqka e til jonë konsultu me zonjen e aktorit Bekim Femio Zojën Branka edhe me partnera tonë në Beograd njërë që me gjithë që ajo informuat është të sakte dhe është që ashtë të këshu që gjatë punës për këtimit ka pasë kësi problem, për na gjithë mojë kemi qenë kontakt me Zojën Branka edhe me shpine bëtusa atje, po që me i vërtetu edhe me qenë informuat të sakt që i kemi liber. Po pse pikërish këllqim dhe të merë? Kjo është titull cilin e ka vu vetë për këthyjesi? Êshtë titulli është ashtu, vetë përkëthysja ka po ma të ashtyshme me qenë që kërë titull, nështë edhe për faktin që jënë dy prizmat e, dhe dhe ajo e pozitivja, a shkëllqime dhe të mere, ajo e negativja, kështë që nështë ta një thyrje me së të dyjave me japë me titull. Titull interesant, pas ka rritë me i marë dy pasqyra edhe me të vërtet me i gjithë një titull adekua, diçka që shkëllqenë, diçka ndështë atë që ka paracit merin, apo ato gjanat negative që me siguri e paracesin këtë pjesën apo këtë luftën që në atë ko ka qenë në Kosovë. Vetë se mdu këtë aktorin atë ko ka vendos me u shkëput prej gjitha aktiviteteve ti, ka qenë kështu apo jo? Po, po, a i ka shkëput aktivitetet ka qenë në një salë në teatrën në Beograd, kur në njërë demonstrative ka shkëput gjitha aktivitetet tina kulturore atje dhe kjo ka qenë për shkak se në atë ko është ushtru një presion shumë i manë në bi Kosovën dhe kjo ka qenë reagimi tina këndri Kosovës, kështu që pre ati momente nuk është angazhu mua në aktivitetet kulturore. Emel, libri do të promovohet gjatë javës, në flit pak më shumë për promovimin edhe ku sak do të mbahet, kush do të jam pjesmarës e për gjitha këto? Po, promovimin e librit të kemi caktu në dy qytete, në Prishtinë edhe në Prizrenë, sepse jetën edhe karjeren e Bekim Femio të kanë shënu këtë dy qytete. Kështu që në Prishtinë kemi me 25 mars të premten, pre orës 12 në Teatrin Kombëtar. Prap, Teatrin Kombëtar është një prej vendve ku edhe ai kalon gjurmë. Edhe në Prizrenë e kemi në kinema një qytetë në Doku Kino, prap një kinema që aktori kur ka jetu në Prizrenë ka vizitu edhe ka qenë pjesë saj. Në Prizrenë është të nesëmërën, me 26 mars pre orës 11 atje. Kami qenë një promovim, po besojmë me njështë që kanë me kënë të interesu me orë me po. Neve se kemi fillu me marë ftesa për njerëzve të ndryshëm që dojnë marë me parë, pjesmashtet jënë krejtë, dëmëdhën, ardhe është e hapën, kurdo që ka kohë edhe ka nostalgji edhe dëshirë me pasë librën e Bekim Femiut në librarinë e tyre është mësejmi së ardhën. Gjatë këtëre dy ditëve të promovimit librit, ne do të drojmë edhe librat që jënë për këty, librat të drojnë gratis për krejtë adashtet që vinë, edhe qëllimi është që me siel ma ofer lidhusit shqiptoar librin e aktorit Bekim Femio.
Për me bo promovim dy qytete, me siguri që edhe këtu është dashni për kraje madhe. Kushen ata cilët ju kam për kraje? Për mende që do të mbajnë kinema, pra në vendet ku aktori dhe ka qenë pjesë e tyre dhe ndoshta ka japë edhe kontribut. Për pos tyre, kush ju ka për kraje që këj liber të promovot edhe këto dy qytete? Po, e kemi fatin e mirë që kemi një grup të donatorve që gjithmonë e përkrojnë edhe e kanë përkrojnë për fillim festivalin të Dobërdan. Kësa here kemi përkrojnë ambasadës norvegjeze në Prishtinë, ambasadës amerikane dhe ajo zvicrane. Po ashtu në akzonet fakti që përveç ambasadave si institucionin ndërkomtuare në Kosovë kemi pasë edhe përkrojnë Ministrisë Kulturës, Rinisa dhe Sportave edhe Komunës Prishtinës si dy institucionin qeveritare. Kështu që përveç kësoj jemi projekti përshtetet edhe prej Doku Kino si partner prej teatrit komtuar në Prishtinë edhe kështu që kretë kjo armate e këtëre njerëzve është të ndërën prapa libret edhe jemi shumë fajmë dhe rusë që kemi pas mundësin me pas njerëz me cilë kemi ujtë me bashkëpunu edhe me mbështet. E pas publikimit edhe promovimit më siguri që pjesa ma interesant edhe kurioze për me edhit shikuesit është shpërndarja libret. Si ka me u bo shpërndarja libret? Në promovim ka me pas diqka promovuse? Dështë ta me qëmi më tullt apo diqka ti? Jo, libri nuk është për shqitje. Asë edhe kur përfundojnë promovim nuk ka me u shqit. Nuk ka me u shqit, dhe me thonë s'ka me pas libraria apo diqka ti, po pse nuk është për shqitje libri? Se nuk kemi dosh me pas përfitime materiale. Na kemi dosh me siel për lëzusi shqiptar në mënyrë, me pas gratis. Kështu që qëlimi unë ka qenë që ajo, edhe gjatë hyre dy ditve do të shpëndoj një numër i librave që për kretë ata që janë të interesu më anë me marë është, po them është pa... Po nëse, do me thënë është pa para, pa pagesë. Këto gjatë promovimit pas ka me, do me thënë qënë ka mundësia me marë librin pa pagesë. Mirë po qka pas promovimit? Nëse veç njerëzit fillojnë me dëgju që është përkthy edhe pjesa e dytë edhe dëshirojnë me e pas. Ku dojnë ato vendet apo ato pikat? Apo ndoshta nuk ka me pas masasi të librave që ka me udhuru e ndë? Na nuk i dim a kemi me pas libra më standena. Kri që të libra që jënë shtyp doj me i distribu, me i shpërndoa për ledzuset. Dhe kri të da që jënë të interesum, i shuale kemi liber masane masit kryu në eventet e promovimet. Jënë mundër marë në zyre tona, në organizatën Integra, edhe me marë libren për përshilën e tëna. Mendojnë që është diçka shumë e mirë kjo iniciativë që juve të se keni marë për me sjetë këtë liber. Mendojnë që ka me uprit mirë prej gjitha tyve cilë kanë me pas këtë liber? Po, na e kemi pas një feedback shumë pozitiv edhe të mirë për njëzë, kërë kemi pas vitin e kalum javën e filmit Bekim Femijët. Kemi arë me 5 filma të cilë prapjën përkëthy në gjuhën Shqipës se nuk kanë qenë përkëthy më herët. Edhe njerëzit kam gjithë kohë edhe kanë orën me po. Na kemi, për fatë mirë, kemi pas shumë shiku se kanë orën. Edhe bile ditë të fundit që ke java para se me fillu, ka qenë shumë me nëzohënë për neve se përveç që kemi marë e-maila, njerëzit kanë tirë edhe në telefone, ka thënë rezervona disa bileta, dojnë a marë me po këtë film ose diqka. Kështu që po, zëherë që silët ose risilët figura e Bekim Femijët për njëve është gjënë normal dashuris, gjënë nostalgji edhe njërëzët janë të interesu më anë me po edhe me pas më afer një vej për tina, këtë ras librin. Promovimi do në batë premte, në? Po, të premte me 25 mars, pre orës 12, është në teatrin komtar, në Prizren është me 26 mars, pre orës 11 në Doku Kino. Ata shpresojmë që promovimit shkoj mirë edhe këtë sasit mjaftu shpet librave edhe ti kënë gjithë një liber tjilë shumë i rëndësishëm. Faleminderit. Folim pra për këtë përkëthim të libri që e këni bë, për në mbejtet e ndë e ko për me diskutu tash në lidhje me organizatën e juj, pra organizatë jo qeveritare Integra. Po. Unë dhe dhejat në flisi pak më shumë lidhje me funksionin e kësa organizatën përgjësi. Po, organizatën Integra është organizatë jo qeveritare që të mlu viti 2003, fushat e punës ose të veprime që na imbulojmë në balafacimet kalumën, drejtësia transicionale, është kultura, promovimi kulturës, të drejtat e njeriut, të drejtat e minoriteteve, shkrimi edhe mendimi kritik.
Organizata Integra është nduar në tri departamente, është departamenti mm-hmm. kulturës, ai për shëndet reproduktiv edhe për integrim evropiane. Na jemi tonkuar me projekte të ndryshme, qëllimi është që me zhvillu edhe me kriju mundësi shoqërisë tonë që me emancipu edhe me zhvillu me jetë përpara. Këto janë paka shumë fusha që na imbulojmë, mm-hmm. po jemi gjithashtu shumë të imbulojmë edhe në fushën e rinisë edhe në fushën e shëndetit reproduktiv me projekte të ndryshme koma s'kohë. Cilat janë ndoshta ato projektet e juja më madhore, edhe cilat janë në realizu ndoshta më me sukses? Prej vitit 2003 me siguri ka pas shumë aktivitete, shumë punë. Po, Që do veçoje? Nuk e di, ndoshta festivali Mira Dobedan është një amplitude, mm-hmm. definitivisht. Kemi arrit me promovu Kosovën me një shtatë që një e kalume është e dëndshme, është... edhe nuk është lehtë me thyqë ato edhe me sjell Kosovën me një mendje ndryshe ose me një pasqyrë, me një promovim tjetër. Për neve shumë e rëndësishme dhe jemi shumë të fokusuar në fushën e ballafaqimeve të kaluara edhe drejtsinë tradicionale. Këtu kemi punojmë direkt me viktimat e luftës. Projekti jonë këtë fushë është zhvillimi i dokumentareve narrativ me viktimat mm-hmm. luftës Kosovë. Po jo vetëm, na e kemi rritë projektin edhe kemi përfshirë edhe vendet e ish Jugosllavisë, duke përfshirë Maqedoninë, Bosnjën, Kroacinë, Kosovën edhe Serbinë. Mm-hmm. Këto dokumentare transmetohen edhe në televizion, qëllimi është që me u dokumentu e kalumja, mos me metë e heshtë, mos me metë e harumë, ose që kalumë edhe hajtë, na dojmë që ajo të jetë çka ka me qenë, si me qenë, edhe po, edhe me qenë dokumentume mm-hmm. edhe vërtetume, mos me njërë që, se që ata njështë që jenë prejkë, fatkesisht direkt, ma shumë se një pjesë tjetër, mos me qenë të harumë, mos e të luanë në anë është prej shëqërisë. Projekt tjetër është edhe mendimi edhe shkrimi kritik, mm-hmm. na e përdojnëm një metodologi lushe, e cila ka për qëllim me i përmes disa fletave të vogla në format A5, formohen disa kota ose disa thanje, që njerëzit në fushat për fushave të ndryshme ose target grupe të ndryshme shprehen qoftë problemin, lefin ose dëshirën në tyre për një problem caktuar. Mm-hmm. Po ashtu, projekti tjera është edhe projekti për HIV/AIDS, kemi një projekt që deri voni kemi mbulu tritë, qëllimi ka qenë me i vedisu edhe me i eduku në lidhe me sëmundjen një vejtës edhe virusen. Na i kemi, kjo prej ka me vazhdu, në fakt po vazhdojnë halo, po është një fazë tjetër, tash përdoj me më shumë me avoku bi këtë projekt edhe bi persona që janë të prekur prej i vejtësit. Qëto janë projekte që ma të mdoja në atë kuptim mm-hmm. që kanë qenë ndërvite. E unë kësha dash me undalë të organizimi i festivalit Mirë Dita Dobërdan. Po. Me siguri është një punë shumë e madhe po. Për me organizu një festival tjilë. Po. Sa ka qenë vështi për uve me ngrit në kam një festival tjilë si që është Mirë Dita Dobërdan? Shumë e vërtit, shumë e vështirë. Vitin e pare kemi pas ma shumë si... prova ashtu mm-hmm. apo hec apo pritet prej njerëzve edhe çka ka qenë sfida jonë e parë. Jemi të gëzuar që për çdo vit po na pritet produksione, për çdo vit po hapen edhe fusha tjera, për shembull vitin e kaluar për dallim prej vitit parë që ka qenë 2014 nuk kemi pas ekspozita. Vitin mm-hmm. e kaluar jemi prezantuar me ekspozitë ose kemi pasën edhe film të metrazhe gjatë. Kështu që kanë qenë disa, dhe thënë, kjo për shkak që vitin e parë prit mirë, e kemi pas si ogur të mirë që vitin tjetër me urit me produksionet tjera. Prapa një festivali këtë qëndrën një ekip shumë e madhë, nuk është letë me siel, nuk dojmë edhe me siel gjithë shka, dojmë me siel diqka që është në fakt një brëm e mirë ose një produksion e mirë. Kështu që jemi edhe selektiv kur vjen puna me çka me promovu kulturën edhe me çka me promovu artin e Kosovës. Në anën tjetër, edhe pse kultura në Kosovë nuk përkrohet shumë edhe nuk gjen shumë mbështetje, jemi me faqë që prodhojmë, që kemi prodhime të mira, qofshin filmike, qofshin teatrale, muzikore ose fusha tjera të artë, kështu që na bën më uni mirë që po kemi sene me çka me prezentu Kosovën jashtë.
Po çka do sjell në këtë festival? Tash do me thënë, në festivalin arshëm, çka do sjell Integra? Ne jemi të punu, në fakt, puna jonë për festivalin arshëm fillon momentin kër kryet një festival, të më thëmë para prak. Unë intenzive dhe njëve të plotë, po, për me arritë sukses po, më ndërë. Edhe njëtë në kohë me për cilë, qëfar produksione po sjellën, kështu që ajo është, ashtë të pune vazhdushme për neve. Këtë vetë jemi në bisedim me disa produksion teatrale me sjek, prap do sjedim një ekspozit, ka mundësi, prap kemi me sjedim disa artistëri muzikor që bojnë muzikë në Kosovë. Kështu që kjo pak a shumë halon nuk kemi emra, është herët edhe mi zbulu, që mos me i mërzit mas andeje shëkusit, po halon nuk jemi të konceptu programin e Mirja Dobërdan 2016. Ajo që dimë është që kam e ndodhë në Qeshorë, kështë që se gjithmonë zdo vetë e kemi në Qeshorë, edhe po mundohemi me si një program sa më të larmishëm të Kosovës atje. Po më intereson me edit edhe këtë rjedhën e festivalit, si shkon? Është një ditë, zgjatë shumë ditë? Jo, zgjat disa ditë. Vitin e parë kemi pas 4 ditë, vitin e dytë pasi u rrit numri i programit që ishte në përfshi, po ka pas 6 ditë. Qysh, na nuk kemi me një festival veçorim veç me një vend ose po më thëjmë fizikisht me një institucion ose veç me një vend në Beograd. Na shëtisim gjatë gjithë kohës, që ato 5 ditë të festivali shëtet në vendë ndryshme. Do të thonë nuk ka adekuat vend, po. Lëvizja, shambull, në për qytete, apo brenda Beogradit. Po, me qësë është qyteti madhë, e të mundësin me pas vendet të ndryshme kulturore. Për shambull, nëse janë filmat të shkurt, preferojmë ose një kinema, ose një vend ku mundet më sëndej me u ingrit një debat, nëse është filmi gjatë, duhet një kinema, nëse ka, se gjatë festival përveç aspektit kulturore dhe artistik që prezentohet, është janë edhe dy debate që zhvillohen, është dekonstruktimit kaluarës edhe rekonstruktimit të armës, kemi panelisat ndryshëm që i ftojmë. Në atë rase, preferot më shumë një vend, është ta një qendrë mediale që me ardhë njerëzit me, dhe më thënë, me ndjekë debatet. Kështu që tonë kohën, 2-3 eventi gjatë ditës ndodhen, edhe tonë kohën shëtit gjatë qytetit, për që ato 5 ditë që është që më ardhë. Po me që Integra pra ka përshënim me promovu kulturën shqiptare në shtetin sërb, pra në Serbi. Ka me pas diçka t'il ja shtetit sërb, që Integra me bu promovimin e kulturës në shtadhe në për Evropë, apo edhe në vendet tjera afqinje. Me që edhe pse titulli festivalit mi dita të bërdan, po dhe me thënë pjesa e dyte e festivalve që është në gjuhën sërbe, pra fjala mirë dite për këtyre në gjuhën sërbe. Ka me pas diçka tjetër t'il, apo gjithmonë keni me umundu që kulturën shqipe me promovu vetëm shtetin sërbë? Qëllimi jënë primuar ka qenë që me prezentu kulturën e Kosovës në Serbi. Po, nëse në apet një mundësi... Këptuat me qeve është... Po, nëse... Edhe më tonë situata mes neve shteteve? Po, edhe që ajo për shkak që ka shumë para gjykime në të dyja shtetet, është kultura e prezentën mas mirë të një shtetë, dhe është ambasadore ma i mirë. Shë në që se dojme me njoft një shtetë është ma mirë, kërë njojmë kulturën e kemi informata ma shumë për qatë shtetë dhe njojmë masë një dhe qatë shëshni. Në që se njojnë ajepet mundësia me prezentu Kosovë në shtetet tjera, po, pse jo. Bile soare që jemi të thirën në eventet ndryshme si organizat, gjithmonë e përmeni festivalin Mirja Dobërdan, është përmeni festival që një ambaso shumë i mirë i Kosovës jashtë. Po, nëse ajepet mundësia me qenë në vendet tjera, ose të regionit, ose ma ljarë Evropës, ose diku tjetër, pa tjetër festivali është mëra ma e me që frikëshim prezentu Kosovën. Kam ju ndruem një mandej, nëse veç fillon me vazhdu iniciativën edhe në shtetet tjera të Evropës? Nëse, së përdi, që kjo është, në abdojmë festivali me që jashta, në shta, që a e shkon një mënyrë, po nëse, së përdi, në shta që do përdan është dashme u mërë. Nuk i di, në varët, nëse shkojmë si Mirja Dobërdan, atë herën betën, nëse jo, që a u di. Po, cilat janë ato rrugë që juve duhet me ju hapë, ndoshta, për me pas mundësi ju që me promovu kulturën Shqipe edhe në vendet tjera të Evropës, ju vetëm shtetin sërbë? Nështë ta përkroja financiare me pas, kjo është një element shumë i minu, nuk është letë me bo një festival, është ma pak me njësë një punë prej zarës edhe me fillu, me diqka, me një prekretri, një hanit dhe edhe mësë një me qitë në praktikë.
që kjo pjesë na kushton shumë. Për fatë mirë, kemi përkrojmë, po kur fillon edhe rritësh për e ma shumë rritën edhe nevojat dhe kërkesat, mësani. Për neve kështë shumë e rëndësi me pas për krajët të në kornë. Për në qëllimi, festivalit mi gjatë të bërdan është me qenë tradicional, mi qenë zdo vjetë. Na nuk dojmë me qenë një festival për disa, për një vetë ose dy. Na po luftuarim të në që me pas të gjdo vetë, me qenë me ndodhë për vetë. Kështë që ajo kështë qenë diçka që përshamë neve na kështë dimu. Në anë tjetër, nëse japën mundësia me promovu jashtë Kosovës dhe Serbisë, kështë qenë edhe ma mirë, pëse për neve veç e promovam festivalin. Edhe jeni të gatshëm, me vazhdu me zgjerun të është arrethin për me promovu kulturën shqiptare. Se jo, pa tjetër, pa tjetër. Emilio, në falemderoj shumë edhe shpresoj që organizata ju qeveritari Integra të ketë sukseset më të tjeshme. Falemderit. Edhe une po juroj festivalit një jetë gjatësi. Falemderit. Edhe sukseset shumë të juve. Falemderit. Nëse nuk keni diçka përshtuar. Na ju presim në promovim të libit pramë të në Prishtinë. Okej, edhe të pramë të në Prizrenë, kështu që jenit mishë të ardhën. Falemderit për ftesën, sukses. Falemderit e pruve që ishtë të pjesë e programit pas ditës. Falemderit. Mishë të dashur ishte kjo intervista me Emilia Adini nga organizata ju qeveritare Integra. Unë po i lëtë të shëshore në materialin në vazhdemë.